lutin alayhi salam, Allahu lartuar ka dërguar në qytetet e zonës së Sedumit, që ndodhet në ulësirën e Palestinës, dhe ku Luti alayhi salatu wassalam ka filluar thirrjen që njerëzit besonin Allahun një vetëm, të adhurojnë Allahun një vetëm, dhe gjithashtu u ka bërë thirrje që të heqin dorë nga puna e turshme, nga vesi i ulët, nga homoseksualizmi, pasi ky popull tek të cilët u dërgua Luti alayhi salam bënin të punë të shëmtuar që nuk e kishte bërë askush tjetër përveç tyre, dhe Allahu i lartësuar e ka konsideruar veprën që bënin ata al-fahisha, ata'tun al-fahishata, e si po bënin veprën më të turpshme që është në kulmin e neverisë, vepra më e turpshme, puna më e neveritshme, sjellja më e ulët, morali më i keq, është kjo punë që bënte populli i Lutit alayhis salam, pra homoseksualizmi. Dhe Luti a.s. atëherë krahas besimit një Zot, thirrje që njërëzit adhurojnë Allahu një të vetëm, e ka dhënë dhe theksin të luftimi i patupsis. Dhe që shdo muslimat, shdo besimtar në Zot, e ka detyrë që të distancohet nga patupsia, të luftoj veset e ulta dhe punët e këshia, se ato janë shkenin drejtën e Zotit. Allahu ka caktuar normat e raporteve njerëzore. Allahu ka vendosur normat e moralit. Allahu i lartësuar ka krijuar çiftin mashkull dhe femrën. Allahu i lartësuar ka vendosur ligjin e zhvillimit të jetës. Dhe kjo është kundër natyrës që na ka dhënë Allahu i lartësuar si krijim, mashkull dhe femër, është kundër natyrës së zhvillimit të jetës që ka caktuar Allahu i lartësuar. Është kundër familjes dhe marrëdhënieve familjare, marrëdhënieve prind dhe fëmijë, do të thonë kujdesi për fëmijët në gjirin e familjes. Për këtë arsye, Luti alayhi salatu wassalam pra është përqendruar fort në luftimin e kësaj patopsie dhe ka bërë thirrje popullit të tij që të heqin dorë prej saj.